Të nderuar shikues, është koha tani që të zhvillojmë edhe bisedën me zotrin Aser Dulën, i cili është drejtor i festivalit Vihuela, festival ky i cili është në plan që të mbahet sonte. Përshëndetje, zotrin Aser, mirë se erdhët në këtë mënyrë virtual, themi, në programin tonë. Përshëndetje, falënderoj shumë për ftesën. Kënaqësi t'ju kemi në emisionin tonë, dhe t'flasim për këtë festival. Do doja të dija pak më shumë informacione, duke ditur se ju gjithmonë e keni një angazhim të shtuar në shkollën e juaj të muzikës për kitare, dhe gjithashtu do doja të dija pak më shumë për festivalin. Jam bërë të gjitha përgatitjet me siguri dhe jeni gati. Po, besoj që jemi bërë gati për përgatitjet. Ky është festivali i tetë metal. Barkomtari Këngës Kreative Vihuela Fest. Dhe shkolla jonë gjithmonë këtë festival organizon për respekt të fëmijëve që ka këtu në shkollë. Festivali ka karakter ngarues. Do të thonë marrin pjesë turistët në gjitha trojeve shqiptare, nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia dhe Bujanalci. Është një festival që vërtet i sjell përsinës një ringjallje kulturore të fëmijëve. Dhe ne jemi shumë të lumtur që këtë festival e mbajmë me plot përgjegjësi dhe me anë të dëshirës së madhe që kemi pasion që 8 vite me radhë. Me siguri vitin e kaluar nuk është mbajtur, le të themi, për shkak të gjithë situatës së krijuar, shkaku i pandemisë, dhe për këtë vit me siguri jeni plot me dëshirë për ta mbajtur sa më mirë dhe të zhvillohet sa më mirë ky festival, duke më pasysh edhe vullnetin e fëmijëve që të prezantohen. Në fakt, festivali është mbajtur edhe vjet në mënyrë pak me distancë, ashtu si e do rregulla nga Ministria e Shëndetësisë, po është mbajtur pa publik, veç për solistë dhe këngëtarë. Mirë, po tash kemi një publik aktu, për të kufizuar, më thënë, është një salë vërtet që mbajt, është salë e mire, që ne mendojmë se kjo është salë shumë e bukur në Prishtinë, po që është në Fush Kosovë, në teatrin në Farid Begodhi në AAB. Bisedën të lutem nëse ka mundësi vetëm me ndalë zërin e televizionit te atje. Në mënyrë që të komunikojmë vetëm për mes telefonit, sepse na krijohet edhe mikrofoni dhe kam përshtypjen se nuk dëgjohet mirë tek shikuesit. Besoj se du ta kemi shumë shpejt, zotrin Aser, për ta vazhduar bisedën. E kërkum që të ndalët zëri i televizorit në shtëpinë e ti, prej ka edhe po e zhvillojmë këtë bisedë. Jemi bashkë, po na dëgjon? Po, jemi bashkë, po jemi bashkë. Besoj se tashmë jemi më mirë dhe dëgjojmë më mirë edhe ne në studio edhe ju atje. Pra, me siguri fëmijët plot entuziazëm për këtë festival. Janë përgatitur për kohë të gjatë? Po, festivali zakonisht është përgatitur dikur rreth 6 muaj më parë, duke kontaktuar me kompozitorët, me autor tekste, me solistë, të cilat janë ne kemi partner të festivalit. Në fakt, festivali ka një procedurë të organizimit në bodë shpejt për bodë pak më nga dalje, dhe ne sot jemi shumë komod, jemi shumë të gatë që për t'ja njësë për festivalin të ikon në ora 14. Në ora 12.30 do të mbaj një provë generale, dhe në ora 14 final do të fillon festivali, dhe që jemi të për gati në që është në organizimit, por shpesoj që t'kallem mirë si kozimit e tjera t'kalluar, se jo. Siguri që po, këtë vit, duke qenë se jemi, le themi, pak më të relaksuar saj për ketë masave, mund të ketë publik në sal? Po, publiku mund të jetë prezent pa tjetër, sepse veç publik ka tash në për koncerte. Dhe besoj që këj vit ka me qenë pak mjaft ma emocionu, sepse vërtet kanë shkuar përture se gati 2 vite që s'kemi pasur publik, ashtu si duhet. Por ja, fati e ndeshë ne si gjithë po dhe që t'jeme t'ashti marë të ratëshëm nga koronavirus, që urojmë që mos ndodhë kur në këtë shekull mua, jo. Unë fedori shumë gjithmonë, në më tënë, ata njështë e një që ja të janë kompozitorë që kontribuojnë festivali, se festivali është një dhe që ka shohë e manë, dhe kontribuojnë në gjithë kusht nga pak dhe bërë dhe shka më shumë. Mani fedori, dhe kështë fedoruar shumë e latatë që ja të janë vërtet kanë besimin në festivalin tonë, është juria profesionale që ne nuk do t'i zbulojmë tani, do t'i jeni në skenë ku do t'vijin t'a shikonim.
Ashtu që e falenderoj shumë edhe këtë teatrin e Ambeç që po na mundson që ta mbajmë, se vërtet në Prishtinë kemi probleme shumë të sallës. Edhe kjo sallë është komode se ka aty edhe ndryshimi ka degrini, po është mbi gjitha sallë shumë e mirë e bukur në aspektin e ndërtimit që kanë rregulluar këtë teatr për Dragonin. Në ka që duhet theksuar se ky festival mbahet me nëzënësit e shkollës Vijuela, shkollë e kitarës. Do doja me qenë se jemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë, flasim pak edhe për kapacitetin e shkollës, për interesimin, sa jeni të kënaqur dhe sa fëmijë keni aktualisht që vijojnë mësimet për kitarë në shkollën e juaj. Në fakt, shkolla gitarës tani do të jetë me orkestrën e saj në këtë festival dhe fëmijët marrin pjesë ata që janë nga Rusë, nga gjithë ato shqiptare. Orkestra do të qëndrohet nga orkestra Vjena. Shkolla gitarës si vjet shënon 20 vjetorin e saj të themelimit. Deri me tani kemi arsuar një numër shumë të madh, më të ndiku janë mbi qindra, që nuk punënoj, por interesimi ka qenë shumë i madh nga muaji mbas lirimit të masës të pandemisë, do të thonë që ku ka filluar shkolla me në shtator, me 14 dhe ne kemi pas një interesim të madh në këtë shkollë. Në fakt shkolla gitarës ka edhe sesione tjera të instrumente muzikore, cilat janë për gitarës ka piano, e ka violinë, ka dhe sëri këndimin. Kemi një staf të mrekullueshëm ku shumë i vendrojnë nga zemra që vërtet kanë punuar me një përkushtim të veçantë të madh. Ne kemi pasur një koncert diku para një muaji tek Filharmonia e Kosovës me këtë shkollë. Kemi prapë një koncert të fundit me datën 28, më thënë, që vjen ditë e hanëm. Ne këtu për një vit kanë mësuar shumë nxënësit të shkollës tonë. Në fakt, falënderimi takon edhe atyre prindërve që cilët kujdesen për fëmijët e tyre, sepse ne në shkollë ofrojmë një orë të mësimit të caktuar. Në punë është puna më e madhe është kur shtohet në shtëpi, kur fëmiu ka orë në shtëpi. Po si do të qoftë, jemi në shkollë njoftë e njohur në Prishtinë dhe vazhdojmë që të jemi mjaft të përkushtuar në edukimin dhe asimilimin e talentëve të rinj. Pra, prindrit janë të interesuar që t'i angazhojnë fëmijët e tyre me një instrument dhe është kjo një mënyrë shumë e mirë për t'i mbajtur ata të zënë dhe të bëjnë diçka të shëndetshme, le të themi, në aspektin psiqik, por edhe fizik të fëmijëve, përkundër, le të themi, tendencës së teknologjisë që le të themi ka marrë vëmendjen e të gjithëve, përfshirë këto edhe fëmijëve. Me konsideronin se kemi, le të themi, një rinin, një numër të fëmijëve të cilët janë të talentuar, prej të cilve nesër mund të kemi, le të themi, emra të njohur të muzikantëve. Më besoni që në përgjithësi në Kosovë, jo Prishtinë, po në Kosovë, po në unë tash të flasim për Prishtinë, sepse aty kemi shkollën e gitarës. Kemi fëmijë shumë të talentuar, vetë kemi fëmijë të cilët shumë e kanë pasion instrumentet muzikore dhe ne mendoj që Prishtina dhe Kosova janë pothuajse të barabartë me shtetet e tjera, do të thonë qoftë Qin, qoftë ato që janë të Evropës. Por tek ne mungon ajo çështja e anës materiale, po flas sepse derisa fëmijët në Austri apo Gjermani, kur fillojnë shkollën e muzikës, me njëherë prindi obligohet që t'ja blejë një pianino, më së paku të ketë, ose të ketë një gitarë, më së paku të mirë profesionale. Tek ne kemi problemet material që fëmiju prindi mundohet që të bëjë një instrument pak më lirë, qoftë të gitarë, qoftë të violinë, apo të piano. Dhe kjo të kena mungon qështja e anës më të mbugjetore. Por sa i përket asaj që fëmijët tanë vazhdojnë që të jenë të barabarta me fëmijët tjerë të Evropës dhe Çinë, sepse ne punojmë në fakt me plan programet e shkollave të muzikës që janë identike si në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni dhe në Evropë. Tani është interneti shumë një rrugë shumë e lehtë për të mujtë të komunikuar me shumë autorë që janë botërorë, metodat punës apo më themi metodat për mësimin e instrumente muzikore. Ne komunikojmë dhe i zbërthejmë të dy metodat, edhe në ato që janë planit programet në gjuhën shqipe dhe ato që janë gjuhën angleze. Dhe kur i shumë e kur i zbërthejmë të metodat punës të gjuhës angleze, fëmijët tanë shumë janë afro atyve dhe i marin shumë pozitive dhe i mësojnë ashtu si është edhe shumë a mirë dhe shumë a letë.
Pra, pavarësisht që themi sfidave që lidhen kryesisht me aspektin financiar, duke qenë një vend me ekonomi relativisht të varfër, mund të themi vullneti nuk mungon, talenti nuk mungon dhe kjo është prezdhënëse që në një të ardhme të afër këta fëmijë të bënë. Aq të zotë, sa të ke mundësi që t'ja blejmë vetës, le themi, një instrument të denjë për talentin e tyre. Po për gjithë ata prindër të cilët janë ndoshta duke na dëgju dhe janë të interesuar që t'i sjellin fëmijët e tyre në një shkollë të muzikës, siç është shkolla juaj, prej çfarë moshe zakonisht pranohen fëmijët në këtë shkollë? Zakonisht ne kemi procedura të njëjta sikur se kanë shkolla publike. Në fakt shkollat private punojnë, ne jemi në një shkollë ndoshta e dytë me radhë mas Emer Deluc që është hapur në Prishtinë, por fatmirësisht që ne kemi shumë shkolla tjera koleg që kanë private e kanë gjithë punë dhe kanë shumë suksese. Në fakt mosha është e kufizuar, në instrumentin e kitarës duhet fëmiu të ketë të kryer klasën e parë, që shkon klasën e dytë, edhe po ashtu është ai piano, do të thonë, që të jetë më së paku 7 vjeçar. Dhe në frimor është mosha pak më e madhe, do të thonë klasën e katërt. Por më shumë interesim kemi na besonin në instrumentin e kitarës, ku është shumë më i madh. Se kitara është instrumenti pak më i popullizuar në botë, mund ta marrësh në piknik në dorë, e piano është pak më. Pra, numri më i madh frekuentohet në pian në kitarë dhe më ndër është piano që vjen si instrument i dytë. E qartë. Ndërkohë, le t'i kthejmë edhe njerë festivalit që do të jetë pas pak orësh, pra edhe njerë për gjitha ata që të cilë duan të dëzhvojnë një, le themi një festival të mirë fillë të muzikës, janë të mirë pritur apo jo, sot në orën 14. Po, të gjithë ata që të cilë të vërtet dëshirën që të shohin Festivali Këngës për Fëmijë Viola Fest 2021, janë të misa adhë që të në vinë të në shohin këtë të vërme shumë të rëqishëm kudëror që i cilë ndonë në kryzetën e Prishtinës. Dhe edhe një gjë që Festivali Garuz do të dajtë në dy kategori, është kategoria e parë që moshe ka dhe të nëngjasht, dhe kategoria e dytë është nga mosha 6 dhe mosha 11. Pra ne në këtë festival kemi vetëm dy kategori. Janë gjithsej dikur e 15 fëmijë që do paraqiten me 15 këngë të reja. Dhe në krahas asaj, domethënë ne kemi edhe skenografinë shumë të mirë të përgatitur. Domethënë që është skena e teatrit AB në Fush Kosovë. Ma ne kemi edhe gjëra të tjera plusur që janë videoprojektori, ledhë është e mëranë. Ne besoj që jemi përgatitur në një mënyrë tepër profesionale, se fëmiju do tjetë shumë komod në skenë, skenë e bukur e pasrojnë solisin. Unë kam knasit veçanë që kam partner të mi që bashkëpunëtor të mi që vëtet më kam përkrahur dhe jam shumë i njofës. Dhe këtë rast duhet të fëndroj juve si të regjoni Kosovë që ne keni përkrahur në shdo kohë, qovë si medial, qovë si ata që në kene ja anë me në përqev, me një apu kamera më shumë. Dhe në fakt, fëndrimi veçanë i takon atyve që ne kam përkrahur, është Komuna e Prishtinës e Misi e Kulturës të Kosovës. Unë ju dëshiroj shumë suksese sot me këtë edicion të festivalit edhe shpresoj që takohemi prapë dhe të flasim edhe për të tjera suksese të shkollës, të fëmijëve dhe gjithçka tjetër. Me shumë gasi, unë prapë i falenderoj shumë nga zemra që jeni vërtet afër çdo gazimi që bën shkolla e gitarës. Andaj edhe unë ju uroj gjithë stafit juaj një punë të suksesshme dhe punë të mbarë. Faleminderit. Faleminderit, zotrin Nazar. Ishte kënaqësi.